Tola sillet shumë keq me mua. I mungon sillja. Më fal, lutem, mëse sillet më shumë keq me ty. Ne ke shumë dobët Tola. Kundrejt teje. Keq që po ta them. Kundrejt teje. Kundrejt me. Çfarë të kam bërë unë? Mos çaro që ta kuptoj. Ta tregoj një rast, ishim në Prime duke xhiruar Prime-in. Ja kishe dhënë një porosi Alvisës për diçka për të ngrënë. Un? Po. Edhe Alvisa më tha mua, tha, ke mundësi, tha, mja dërgu Tolës, mbasi ke pëlqim për atë. Thash po, sigurisht, edhe me gjithë qef, erdha aty, asë që e mori, më tha direkt jo. Ki gjest, mu më thot shumë. Asë nuk më ka thonë faleminderit, asë kur gjo. Një sekund, kur të kam thonë në ty nuk e duan nga ty? Prajmin që e gjërun. Tash ja, e kupton se çfarë po thua apo jo? Jo, unë e kuptoj shumë mirë, po këto sjelljet e tua. Që ti më ke sjell një molto mua me qershi që unë se haj, se unë ha me çokoladë. Po të paktën ti nuk thas faleminderit. Ti thash faleminderit. Një sekond se ka qenë dhe Antonia. Antonia ke qenë aty. Dhe thash, azem shumë faleminderit, unë nuk e ha me qershi, e dua me çokoladë. Fjala faleminderit nuk është. Antonia më që nuk beson në fjalën time, pastaj që një tre. Ekziston Tola. Ua, wow, po bën shumë akuzat të rënda, dhe më vjen shumë keq. E kam parë edhe në YouTube, kur ju hodh këtine me likut në preher, atje u shti se nuk donë të tapuste, mirë po doli mbrapa kamera. Atër ti mund thua që je xheloze dhe po shprehesh në këtë mënyrë, po më vjen shumë keq se ti më drejtohesh në këtë mënyrë. Kur je para kamerave, nuk vepron ashtu si që ndjen, po mbrapa kamerave. Kur ke parë ti që unë të veproj si që ndjej? Edhe në... Desha edhe ti kërkoj falje, se mua ditë më dhem të shumë, kur e pa është Tola se u disi nuk donë të tapote, edhe aprandaj edhe reagova shumë kesh ndaj me liku. Për atë edhe të kërkoj falje me liku, për fjallën që e thash. Mirë po këto... Shumë dhe akor, ti mund të kërkosh falje me liku, se është drejta jote, por fakti që ti më thua mua, je parës të tushme, më vjen shumë kesh, se ka dhe njërës të tjerë këtu dhe goca dhe quna, që se kanë fare këtë gjë, këtë mendim që po thua ti. Ti pse bën? Ti mund të jesh xheloz sepse mua deri diku ne jemi distancuar. Unë nuk jam xheloz. Sepse ti ke pas 1-2% ke shpreh 2-3% të tjera dhe unë të tjera. Kjo nuk do të thotë që unë jam e parespektueshme atë. Dhe vjen shumë keq nga një djalë që vjen si puna jote me një kulturë dhe jashtë dhe më shpresh mua në këtë lloj mënyre, unë nuk e di. Unë kaloj shumë kohë. Pikërisht pra se ka kaluar shumë kohë. Unë bajta, po dikur kam edhe unë. Po çfarë të kam bërë unë ty? Më thoni nëse dikush ka parë ndonjë gjë që unë të kam bërë ty. Jo, unë kam bërë një gjë, mund të ma thuash, unë s'kam bërë asë dhe gjë. Kur më ke thonë ti diçka për rreth fundit faleminderit? Kur? Po për çfarë do të them faleminderit? Kur? Unë kam bërë shumë për ty. Jo, ndosht. Jo shumë, po ato sendet e vogla që i kam bërë, kur një herë s'u më tha faleminderit. Po për çfarë do të them faleminderit, mua? Jo, tash tregom ti mua kështu. Don? Apo nuk do? Azem, tash jemi një emision që pëlqimet disa vijnë, sa vijnë dhe rriten, disa sa vijnë dhe shuhen. Tani, fakti që pëlqimi jot kundrejt meja, apo i imi kundrejt teje mund të shuhet, ose mund të rritet, kjo nuk do të thotë që ti duhet më ofendosh mua, dhe të më thua që je pa respektueshme, dhe s'ke thënë asnjëherë faleminderit. Kështu që atë situatë që po e thua ka pasur edhe njerëz të tjerë, dhe ka kuptuar që nuk është fare ashtu. Tani ti mund të jesh shumë i lënduar. Po lëm të fal, flas. Po tani folje, më akuzove, tash unë duhet të shpajsoj vetëm sepse nuk jam e tillë.